Më mirë se kaq nuk mund ta niste. Mirlin Daku ka shënuar 4 gola dhe ka dhënë 3 asiste në 5 ndeshje, një sezon që e gjen si protagonist në ekipin e Rubin Kazanit. Ai spikati ndaj Akron Toljati, duke i dhënë 3 pikë skuadrës së tij. Rubin Kazani gjeti veten në disavantazh në minutën e 9, por në fillimin e pjesës së dytë, Daku detyroi kundërshtarin e tij që ta dërgonte topin në rrjet. Kur mendua se gjërat po shkonin drejt një barazimi, në minutën e 90, gjatë zhvillimit të i goditi nga këndi, Daku e dërgoi topin në rrjet. U desh një kohë gjatë që VAR ta cilësonte aksionin si të rregullt. Në përfundim të sfidës, Daku vlerësua si lojtari më i mirë i takimit, ndërkohë që u prit motivacion nga shokët e skuadrës në dhomat e zhveshjes. Sulmuesi shqiptar ndërkohë mban edhe një rekord, pasi në vetëm 33 ndeshje ka arritur të shënojë 14 gola dhe të dhurojë 6 asiste, duke kontribuar në 20 gola në total.